Thëm, po ty ta zonë diçka të Kjo vish interpretimit i balit? A është homofobike kjo? Jo, s'është. U nani? Unë se koncentroj. Urdhro... E çka është gash? Hajtu, çka? Okej, me që nxjerrin sipërfaqe këtë Matoshi, hajtë ta debatojmë këtë. A nxorrin në sipërfaqe homofobinë vetë edhe substancialisht a ka dështuar në gjithat komunikim Kurti që e ke dëgjuar ti atë 10 minutësh? Unë mendoj që është pikërisht konsistenca në qëndrimet parimore edhe ato shka është i bindun Zoti Kurti edhe ato shka ka deklaru edhe 2 ditë. Pra asgjë s'ka aty keq që ka ndodhur? Mos është hapur pak më shumë duke ditur që është presidenti i Letonisë se nuk është presidenti i mbretërisë, nëse mbretëria bashkuar s'ka president, po president shembull i Gjermanisë ose presidenti i Letonisë nuk është presidenti i Koreas Veriore. Është antari i NATO-s, është shtet mik, është aleat, shtet që na ka njoft, edhe nuk është i raport që kam bisedu dhe bashkë bisedu me burshtetas tjetër të kësoj natyre. Këto e folin, ata nuk folin për dardha dukta dhe për gjonat e tjera. Ti thua që e flet konsistencën e Kurtit në gjitha qëndrimet. Po, edhe... Në planin e brendshëm, në planin e jashtëm. E dyta po, konsistent në budallalla. E dyta është, konsistent budallalla. Në paraqitjen që e pat. Në homofobi, konsistent, në papërgjegjësi, budallaki me shpalos Sputnikun Rus, Russia Today, Sputnikun Serbi, luftën hibride cila është ekzistence, edhe flirtimin opozitor me oligarkët që ka ndodha shiqare, këto do thot e din që të ka i deputetin parlament Kosovës. Ka ty s'ka flirtim, s'ka aty, direkt ka qenë. Po shpënim ashiqare. Po ky që da ki... Po dhe a thu kush, cili? Po ky që aponi këtë reagimin qesharak patetik. Kështu pa fjallë vish me gjeste, thuti, u qodet. A vëdin qysh për ti qodeto, se e ki përbërsh me e boq ato, se faktët flasin që billboardat edhe Saba e mbromje, televizioni ati oligarku, të regjistrum në Serbi, ta ka po njëtin sen u kon pot parol ose zëdhënc, ose spokesperson i kampanjës tone. Edhe tash ti ki borgje për me la. Ama është dashur kjo të flitet me të. E shka të është me rejta? A jarmik së është brej Letonisë? Ky ka supozu që po flet me presidentin. Gjo s'ka rejta Albi. Zoti Gashi, kush mendon? Ti je njeri i papërgjegjshëm, unë po ty e ti. Po kryeministri nuk gëzon me kon i papërgjegjshëm se i nështrohet përgjegjësi shtetënore. Cilës? Me rejt që s'ka përgjegjësi në shtet? Me rejt që s'ka pashpunu opozita me oligarka? Zoti Gashi, nale veten. Me rejt që televizioni së është i regjistrum Serbi, me rejt që s'ka luft i brida. Po kujna për i thu? A diplomaci duhet me i folë qëto sane, Gasha? E shka duhet me folë diplomaci si pas te mi rejt ata? Jo. Edhe kretë janë konë me mu. Zoti Gashi. Apo don ta shune me borxhu me muspetlon ty me fol hiç as ka po don. Se ti po du konsistencë budallaki, Matoshi. Shiko, është konsistencë në papërgjegjësi thash mas pore. Okej. Njeri më i papërgjegjshëm struktura shtetënore mund ngrit mojet në shteti Albin Kurti ska ndodhi historit njerëzimit. Po. Unë? Pse? Mësoj kundërta. A është e përgjegjshme me dolën me thon Trumpi po i armatos Talibant? Jo Trumpi, Amerika që i ka armatosur kundër bashkimit sovjetik, është e vërtet kjo? Po kjo është e vërtet. A është e vërtet që Grenelli ka qenë instrumental në rëzimin e qeverisë Kurti ne? Tjedin, unë e se di. Jo, unë e di, edhe këtë bota e di, vish ti pas këtë pajtim. Ai ka qenë, nuk ka qenë person privat. Vish ti se pas këtë spetit. Jo, Zoti Gashi. Vish ti spetit. Që tu, Zoti Gashi ka thonë, jo ky Gashi, ai ka qenë përfaqësues zyrtar i shtëpisë bardhë, o blerim. Po visha kon instrumental asu po. Pe kujna instrumental? Na kemi mëri na me instrumentalizu njerin e pod shtëpisë bardhë. Jo, instrumental që ka qenë rëndësishëm po thotë kishë. I qëndësishëm me rëdzu Albinin. Qeverin Kurti ne. 1, 2, 3, 4, 5. Të shpia. Jo, mbrapa është. 8, 9, 8, 7, 6, 5. 8, 7, 6, 5. Këto s'pethamune. E ka thonë protagonisti aty, i cili ka ra, qysh me thonë, u konë pre-instrumentalizimit po nga Grenelli. Prandaj, ma mirë është me thonë i të vërtet të hidhur, se sa me ly rranat me njërë. Kujna thu është të vërë pytja? Kryetarit e Letonisë, këtë rast... Në këtë rast, dy rusve shërbimi sekret. Okej? Po mirë bo. Qërët dhe ku vjen marëzia juve. A shë marëzin tonë të vetë. Ti e të bodë marëzi edhe ti e të bodë. Jo, së është marëzi. 2 shpionave rush, ti ju qelesh, edhe i thu, domon, shiko, Karo në kur. Flet gjona, që është e vërteta pave të hiqaj.
Veç qelet,